Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavatı ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Ahmedi rahimallahu teala luteşte ve feşte özzat ma meşbiritin pam njoft askoş. Ulemat thën e kur Allahu i madhrishëm pa në zemën në ti, se ai nuk e ka për qëllim famën dhe publicitetin. Vdeq edhe këtë bota e njofti ata. Atëherë kur vdeq, po edhe deri më sot, 1200 e kusur vjetë. Allah më shiroj ulemat e islamit, i jepu gradat lartë në gjennet. E neve, në bën pasues të denjë të asaj trashëgimi e gjigante madhështore që kanë lënë pas vete. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.